Të rinjtë e shkollës Maria Ndihmëtare dhe të oratori Don Bosco kanë festuar këtë të hën 200 vjetorin e lindjes së Don John Boscos me anë të një aktiviteti plot këngë, valle e lojra të ndryshme të realizuara nga vetë ato. Me datën 8 dhjetor përkujtohet çdo vit dita e themelimit e kësaj qendre, që ka ndodhur në vitin 1841, a çdo vit bëjmë një fest pikërisht për të kujtuar themelimin e oratorit. Edhe kemi menduar në vend se ta bëjmë brenda ambienteve tona, bëjmë jashtë për ta bashkëndarë me fëmijët e trit e tjerë të Shkodrës. Tani të rinjtë oratorit kanë organizuar disa lojra me stende, prandaj lojra të ndryshme, ku fëmijët mund të afrohen për të luajtur, duke bërë një lojë fitojnë dhuratat e ndryshme si bluza, ëmbëlsira, panine. Këtë aktivitet të përvitshëm dhënësit dhe drejtuesit e shkollës vendosën ta nxjerrin jashtë ambienteve të shkollës në mënyrë që edhe të rinjtë e tjerë të qytetit të Shkodrës të bëhen pjesë aktiviteteve që organizohen në nder të Don Boscos. Don Bosco lindi me 8 dhjetor të vitit 1815, ndërsa aktiviteti filloi në Torino me 8 dhjetor të vitit 1841, ndërsa sot, si në Shqipëri edhe në shumë vende të tjera të botës, janë përhapur qendrat e shkollave në nder të Don Bosco, si njohur si mësuesi i të rinjve.